ka vdekur aktorja e njohur e skenës artistike të Kosovës, Shirin e Morina. Vdekjen e saj e bëri të ditur deputeti i vetëvendosjes Mefail Bajçinovci. Ai tha se Morina la pas një trashëgimi të çmuar. Sot humbëm një nga figurat e shquara të skenës artistike në Kosovë, zonjën Shirin e Morina. Aktorja e njohur e cila shënoi një epokë të rëndësishme në historinë e teatrit dhe kulturës kosovare, la pas një trashëgimi të çmuar. E takoja mikën time shpesh dhe ishte shumë pozitive dhe plot energji, ngushëllime familjes dhe gjithë komunitetit artistik, shkroi Bajçinovci.